Super tajfuni Haiyan ka shkaktuar të paktën 1200 viktima në Filipinë. Kështu raportohet nga sekretari I përgjithshëm I zyrës së kryqit të kuq në vend, ku përmes një deklarate për shtyp u shpreh se numri të vdekurve nga tajfuni I fuqishëm është shumë më I lartë nga ç'është deklaruar deri tani. Gwendolyn Pang tha për mediat: "Mendohet se 1000 njerëz kanë gjetur vdekje në qytetin e Tacloban dhe 200 të tjerë në provincën Samar." Si pasojë e tajfunit, I cili vlerësohet të jetë I kategorisë 5, në brigjet të vendit janë regjistruar val 5 metra të larta, të cilat kanë mbuluar sipërfaqe të tëra në Filipinën qendrore. Stuhia ka shkaktuar era me shpejtësi deri në 300 km në orë dhe ka lënë pas një bilans të madh të dëmeve në vend, pasi rrugët janë mbushur me pemë të thyra dhe shtëpitë janë shkatruar. Kryqi I kuq bën me dije se një raport më I detajuar mbi numrin e viktimave do të publikohet gjatë ditës së diel, por duhet kohë që të bëhet një vlerësim I saktë I numrit të viktimave dhe dëmeve të shkaktuara nga tajfuni, një nga stuhit më të fuqishme të regjistruar në historinë e vendit. Ndërsa autoritetet e vendit raportuan se ka regjistruar më shumë se 100 trupa të vdekur në vend, por ata njoftojnë se nuk kanë mundur të mësojnë një numër të saktë të viktimave dhe të lënduarve, pasi ka mungesë energjie dhe linja telefonike nuk funksionojnë në të gjithë vendin. Në rreth 20 provinca të Filipinës janë ndërtuar strehe provizore, ku autoritetet raportojnë se janë strehuar në to rreth 1 milion banor, të mbetur në qiell të hapur. Agjencitë meteorologjike në vend parashikojnë se tajfuni mund të fuqizohet ndërsa drejtohet për në Vietnam dhe Kinë. Filipinat po përballen me atë që u cilësua si tajfuni më I fuqishëm I shënuar ndonjëherë në këtë vend.